Jo vetëm specialist të thjesht, por dhe pozicion drejtori. Administrata ka dalë në shesh duke kërkuar punonjës, të gjithë qytetarët të cilët plotësojnë kriteret për një vend pune, kanë mundësinë të aplikojnë pas hapjes së thirrjeve të reja nga qeveria, përmes një panajiri të posaçëm. Agjencia e Punësimit dhe disa prej ministrive kryesore si Bujqësia, Shëndetësia, Madje dhe Punët e Brendshme zbritën në terren me staf rekrutues për të shpallur vendet vakante. Në javën e dedikuar administratës publike, ministra për antikorrupsionin Adea Pirdeni bëri të ditur se një plan motivimi pritet të publikohet për të rritur efikasitetin në qeverisje. Prandaj kemi ardhur këtu, kemi sjellë në shesh administratën publike, pikërisht në një ditë bukur si kjo, për t'i bërë më shpërditën më shumë hapësirë dhe për të krijuar shumë më tepër potencial për bashkëveprim. Të mërkurën do të kemi një event ku do të prezantojmë atë që ne quajmë planin e motivimit të administratës publike, por gjithashtu do të marrim disa minuta për t'i kushtuar një vëmendje të veçantë të gjitha atyre që janë asetet tona më të çmuara në administratën publike. Janë rreth 1183 pozicione pune që do të vijnë në dispozicion gjatë gjithë vitit, prej të cilave 530 janë shpallur tashmë. Tim departamenti merr në shqyrtim nga 15.000 deri në 20.000 aplikime në vit. Nuk do të thotë janë aplikant, janë aplikime. Po të themi aplikant unik, shkojnë diku te 6-7.000 kandidat që aplikojnë për pozicionet. Profili më i vështirë për gjetur punonjës janë pjesa e institutit të, fakultetit të gjeologji minerave. Por për të gjithë ata punonjës që do të kenë mundësinë të pranohen, si fillim do t'i nënshtrohen trajnimeve. Si ata punonjës të cilat kanë do ndjekin një program të detyrueshëm, por edhe punonjësit e tjerë ndjekin programe për zhvillimin e tyre profesional pranë Shkollës Shqiptare të Administratës Publike. Trajnimet që ne ofrojmë janë trajnime në klasë, janë programe internshipi, janë trajnime online, kemi webinare të hapura. Të dhënat nga Departamenti i Administratës Publike tregojnë se nga gati 1100 pozicione të shpallura në 2023-shin, u zun vetëm 838 prej tyre. Në total me gjithë bashkitë administrata publike shqiptare përbën nga mbi 184.000 punonjës. Këtë vit shpenzimet për të paguar rrogat e tyre janë planifikuar në masën 119.7 miliard lek,